Bë kafe. Me tabak, tabakino? Po pse si tregon një se qifsha rë? Pse si tregon një si bëshe kafe stresit, o qifsha rë? Më të shim, kur e masha stresin kama Instagramun, ti të bë kafe si pjellë rëpsh. Pse si tregon njerëzve, qifsha rë? Se shkova t'ju bë, ti bë kafe stresit, mbajti stresit si pjellë rëp. Ti i gja ganga, ku ganga ti si me që ti shpulle? Pse si tregon njerëzve si ke botën e si ma ti Dionis Bibes? Tre Dionis Biba të shiu rëp, edhe e bën me marrëveshje, mos më ta hedh videon në rrjetet sociale, mos me botën e sim. Pse si tregon njerëzve, qifsha rëp? Pjellë rëpsh, lushnje. Tregojo njerëzve rëp shqip, se të ka rrët Dionisit, ka qi rëp, ka bo dhe video, ki shku e ke denoncu, e kanë bë marrëveshje, kanë thonë të ta heki videon, a kupton s'ta hedhin rrjetet sociale të rrek denoncimin. Ë, qifsha rëp. Ti bë kafe si pjellë rëpsh, a kupton stresit, aty do të bëj stresi si rëp qip. Ë, qifsha motrën pjellë, ë, qifsha rëp. Da fam ti e qifsha racën pjellë. O bane ti pjellë motrë, po ka faj bandin se s'të atëherë, hynë tu më shefna për polic. Aty në burg thjerë, qifsha motrën pjellë. Rap qim lushnje, e ga se ta qi atë motrën, çka rdhefsha rap në pjellë, kujtojte se të mbron njëri ty ja. Po ty kanë me ta qi motrën mër pjellë motrën, kanë me ta shkordhi atë nënë kurv, se motrën s'keti, qifsha rap. Ta qifsha atë nënën pjellë, se shet shalqin atje, në lushnje si pjellë motrën që jeti ti basi gangster qa. A kupton në për TikTok ti, e qifsha rap në pjellë. Ku ke zemër ti, o qifsha rap në pjellë. Travi Dionis Biba të ka qi motrën pjellë, të ka shkërdhy rap, ta ka fut shkopa kokës në polici si pjellë motrën, të denoncu si rap qim. E që kanë bë, kanë bë marrëveshje, të heki videon, mos pa nxjerrën rrjetet sociale, të rrek denoncimin. E qifsha rap. Rap qim lushnje, o bana ti pjellë motrën gangsterti. Unë ta qi motrën në rap qim. Unë ti shkërdhej rap të motrën qim, unë njerë ta fus qështu, ta qi motrën shpull. Kam qështu, jeshtë, qështu qi motrën, të rrëthllejnë vend qi rap të motrën qim. Unë ta shkërdhej familjen, o rap qim lushnje. S'ka pjellë motrën, mërë, o rap qim mund. Dil nesër, po pa dhe nej gangster, thoje në Finlandi, më kenë në Romë, më kenë në Itali, më kenë pjellë motrës tate, qifsha, në pjellë në Stane, në Francë, në Gjermani, ku dush, pas ti kam shirë, dale në njoni të thoje, hajde lejmë takim bashkë, edhe shifti që atë bëjon, qifsha rëp. Ka e gjithë e klotin ti e ka pe keqin në Shqipëri, po unë ta qi motrën, dil në Europë, se ta qi familjen, hajde le takim me mu, hajde le takim me mu, qifsha rëp. Unë kam ardhur pjellë rëp, se të më tregu letrët, që ardhës kam në Shqipëri, u qifsha rëp në pjellë. Se ja doni kështu ju më janë nxjerr publikisht. Ta qi familjen o gres, ti qi rëp, ta shkërdhej familjen. Me ka rriti, kush është ai që të mbro ty, unë ta qi motrën ty dhe ti dale për si për ty dhe të morën në Europë, po si kam qi rëp. A sa e mërzit me vetën teme, o pjell motrën, ta shkërdhej motrën. Ta vras familjen ti qi rëp, o ka ta vras nanën 80 vjeç, o rëp qi. Unë të shkërdhej motrën. O bara ke pjell motrën, qifsha rëp. Unë shkërdhej rëp të rëp qi, mund të qi nerën e familjes. Unë ta vras këtë qa kem fisë, ti qi rëp qa kem lushtje. Qa kem lushtje, ta vras gjithë fisin, ta shkërdhej motrën. Rët kaj. O bare ti, kush ka fry ty, o ka, unë ja qi motrën pjell. Ai që të ka thonë një fjalë, një fjalë më të vogël se të ka thonë, dile shaje, ose mos t'haje kaj, se më kem, unë ja qi rëp të ati. Ai mund të jetë bërë shul, unë ja qi motrën, shkoj ja vras në besën, ja përtredhe qështu, ja shkenem, ja qi motrën në pjell, ja rrotlloj kryet, ja nxjerrë qafën venit. A more vesh ta qi familjen, o gres, unë ta shkërdhej nerin e familjes, a kupton, ta kapi lushnjarën, ta pështym sërrat, a kupton, ta rejmë shpullën dhe lushnjarën, la, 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 shkenem, ta qi motrën në pjell, ti shkërdhej rëp, o pjell mo, po ku ka pjell motrën, ma, o pjell rëp, Dile në Europë se kam për t'ju shi mot. Dile në Europë edhe dale në i gangster, në një që ashtë pjell nonë, thoj hane si e ke lokali jem, hane si e ke shpije me, pas që kam shi motën, mja bo lokalin bira bira, jeni 7000 vetë që to, po nuk dola, atëherë shu keni drejt me thonë që doni më shani, thuj gjë që e ke kokra bëllshimit, haram qofë e që të kena një, kena pa, kena pas respekt, i kena konë djalë bëllshim. Unë ta qi familjen o gres, unë qa kem lushnje, Respekte për një 2-3 gangstera në lushnje, si janë çuna boba, po unë ty ta qi familjen pjell. A kupton, unë ti shkërdhej të në rëp të shpis. Më ke bë më urrejt edhe lushnjarët, o pjell rëpsh. Na thëshet lushnjën, ja, u qifsha rëp. O bane ti të shit shalqin domate, vleta si gej. Ju këse ta qi motrën pjell ta shkërdhej familjen. O motër qim, ti qi ta në rëp të shpisë, ta qi nerën e familjes, o rëp qim, o gres. A një se të bëjmë? E që të bëj më qifsha rob. Trejnë shpulla më qirë, la, la, në qifsha rob, la, qifsha mu, la, që shkërdhe rob, të të shakaj, ula e kaj se qiva rob, ula e kaj se qiva motër, rob qim lushti, trafi Dionis Biba, o pidh rob, o motër qim, Trafi Dionis Biba, po kja një më qiu rob, trafi shko bejsbolli, shko vetëresove në polici, e po të marrëveshje, vetëm mos me ashtu, mos me nxjerr video, ta e treket rëndësimin, ta qi motrën, halare në rob, hale po të rëndësim këtu, të qi rob, zbirojnë dhika, o pidh motrën, unë ta shkërdhej familjen, o lushtja rob qi, ja qi motrën, ju që e mani gresën, kap një rrit njës, ja qi ta në rob të shpis, ja qi motrën bir pidhi, a more veshe, Mos të shkërdhim se të më shkujt njerëzit, mos ti në për tjera se do të qi rëp, e mos më nxirr mo hata dhe i gjona se kanë për ta qi mot, ai dashnori i hatit, ka lek me na pushu mu dhe ty, po me mu nuk merret, sa je di se unë jam rrëtkaj, unë jep me vepër, unë qi rëp, po e ndava meni shkoj shpërthej mrena në shtëpi, kush qet ma gangsteri në Shqipëri, ja qi rëp, ja vras nipa dhe mbes, po ty ka me ta qi motrën ai dashnori i hatit, ty ka me ta qi rëp se ju shpërndan videon, she i ikut mu, Mu hak marrë, se t'ka pas rap në shpulla i dashnori hatit, la, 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 edhe tani do mu hak marrë ke hatit ti. Po ky dashnori që tani nuk është si Jashari, ky është crazy boy, o pidhër, ky ka lek të shirëp, shkërdhe familjen, të 5.000 euro, të kapin mes ditës nga makina, zeri kështu, la, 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 të shkenin, qinë rëp në pidh, ta qinë mileti familjen, o gres, do të qi motrën pidh, kush është tani i fort, Që del për zot ty, unë ta qi familjen ty, edhe aty me dil në Europë, edhe dalin në i bole shul, thoje unë jam gangster o vlla. Hajde rri me mu, pas ta kam qi motrën pidh, po nuk kam marrë me gjuj ty edhe ati, pa ta qijet e familjen. Vetëm dalin në njoni dhe shifeti. Një veti kush është Gjemaluka, pas ta ka qijet e motrë. Jam su me burgun, o rob qim. Nuk jam su si puna jote, me nejtë makinë, Me angës së vllaqe me mush bark. Unë ta shiro, do në zërë shpum kam qenë, e zërë shpum do jem, edhe i gjithë jetën do vuj as m'ha kari fare për jetë luksi. Unë ta shkërdhej motrën, unë ta qi familjen, ti qi keq që kem lushtje. Trap me shalqin rëpshin, ta fusin shalqin kokës, dal, e të letë vdekëm, qi rëp. Y qifsha motrën. O bare ti, kush ka vroj ty me dalë, o pjellë motrën me posi gangster. Ti e vare kashtë, o rëpqim. Atë radhe më rëpqim Dionis Biba. Myti shkopa bejsbolli kokës, qi rëp, shkove në polici si pjellë rëp, të bo denoncime, o ta qifsha familjen, pse bone denoncime, më qifsha rëp, bone denoncime, se të qi rëp, të qi familjen, a je gangster, pra pse denoncon? A, pse treke denoncime, se nuk do dilte vidja, o ta qifsha motrën, pjellë, po qi rëp, të rëp qi, Kera, s'kera në huj lesh ata monti, se do të qi rëp mileti, do të shkërdhejnë rëp ta qi njerën e familjes o gres, ti qi rëp ty edhe ato që të mbrojnë ty. Po doli në i pjellon e dalin me emër me ftyrë, edhe të thojem ke filan vend me ta. Po se e kam qi motrën edhe ati, po se e kam shkërdhy rëp, i kam një 2-3 mijë sa ma blej hekëm një qi rëp. Hajde nga Gjermania, nga Franca, ose këtu ku jam, po si kam qi ato rëp me datë me orë, O e pjellë, po ti kam ajer mor qifsha rëp, ti i qu stresit kafe. O qifsha, kam aq stresi si pjellë rëpqër, o vdek familja, ka folë me stresi, thash du marrë një aqi rëp, a kupton vita kapi, o vlla tha, vdek familja mos e shif në TikTok tha, a një si është për ma pa nga është për gjynaf, o vlla tha, o rëp të mo, tha, vjen ma rraf, tha, do të vje gjynaf, di jepsh në i kafe, a është për gjynaf, ti qu kafe stresi si pjellë rëpqër. Po ta që do të bota lim Tiranë, o qifsha rëp, i ke ke lokale bobash, të muaj në një kështu gjasma, e thënë e i ka maj porosi atje, me të regu njerëzit se shive këtë varikase e TikTok dhe maj për varikarisë. Unë ta qi familjen o kar, orë pil mo, do kam taku quna në Barcelon, si i ka 700.000 euro orë. Pyte, pyte pak Kozaku, ka kam taku në Barcelon, 700.000 euro orë e kaj. A kupton, i ka një 3-4 milion euro makina, Kam nejt aty si pill none, edhe porosinë e ka po ai, se e di se qa djali jam unë. O pill motre, ai e ka po porosi ke kamajer, jam i thonë kamajer dukte. E ka po ai porosinë, se unë jam pill somë, o motërqim. Unë jam pa lek, po qifsha, unë kam zemër, o motërqim. Unë s'jam si puna ju, ju qifsha rob në pill. Bëni dy lek ju dhe gangstera, ja u shkardhej motët, ja u vras fisi, ja u qita në rëp të shpis, o gres, shkardhej motët, vi mrena, kupton atje më lushe, ta qita në rëp të shpis, ti shkardhej rëp, ta qi njerën e familjes. A more vesh e kas janë mërzit çunat, o rob qim, do qinë rob, o motër qim. Janë të mërzit çunat, e shok taman, o motër qim, se ti nuk e di me ka rriun. O ta shkardhefsha motër. Janë të mërzit çunat, o rrëtka, i ti hyni i lufte. O motër qim, a di mërë pil motër, sa i dashnori hatit, ka lek me të ble ty edhe mu me shpi. A kupton? Ai ta qi motrën ty mrena 24 orësh, vjen e ta shkërdhen rob, kap ty nënën tate, ju marr peng, Ju, ju torturon komplet. Nxirr këti video në hati, që i qake njerëzve në për privat. O ta qifsha motrën. Po ka faja i dashnori hati, se s'po ta qi motrën ty me të kap direkt. O rri se do të rrafin çuna, do të qinë motrën mes Tiranës. Nuk ka pidh motrën se del për zot. O qifsha rob. O gres, o ta qifsha fam. Qim lush, o ta qifsha njerën fam. Mos i bjej telefonit. Mos marr një në WhatsApp, kur ta mbyll. Angjë, ta shkardhej atë motrën me atë fisin e qatë kesh, ti qifsh ata në rob të shpis, ta rraf babën, o kar, ta vras babën, ti qi rob, ta kap atë nonën, a kupton, në atë mosh thyme, ta kap edhe ja fus shumë me gjuhë, bap ke koka, ja qi motrën pjell, ta vras nonën, o rrot ka, qatë ngel mo ty, me ta vra nonën, me ti qi rob, atë babën ta ta kupton, që, po, e marr, ja rrasi karin goja, kupton, ja qi rob pjell, ja fus me grusha, bap, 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 ta vras babën, ti shqipë dhe ta kap ta hushu të qirë, ta qi familjen o gres, ti shkërdhej që kem lushje, më të fortin, gjithë fisi që kem e mbjemrin tatë, unë, a kupton, vi i qi edhe fëmijët e vegjël, edhe ti shkërdhej, ti rrap me shpulla, gjithë, la, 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 qirë, më pjellë, ta shkërdhej fisi, a more vesh e o pjellë modës, s'ka pjellë rëps, se shpoton, po dale pra, ja pra jemi këtu, dale njëni nesër, Po s'ja kam qirë, dalin një gangster që të manë ty nga afër, edhe thoja më unë përsip, kam për t'ja qirë, më pjellë hajde në Europë, po s'i kam qirë ty, edhe ati, se te duan, po s'po del njoni që thoja, kupton, unë kam për ta marrë përsipër, unë t'i qirë të gres ty, edhe atë që të marrin përsipër, ta qi familje. Kam hallet e mia, nuk e di se ç'hallesh kam, po unë ta shkardhej më të fortin fis. A more vesh, ta qi edhe ato shok që i ke ti që i marr për gangstera, Unë jau qi rob, ti shkërdhej fisin. A more vesh, o të qifsha rob, po dire pra thuj kam në njonin, si e mësu me po intri, thuj kam filonin unë, a kupton edhe dil me ate. Hale pra dil me ate qifsha rob ta more përsipër. Dire se do t'i qita në rob të shpis, dire se do ta shkërdhej familje, do fam ka unë ti, po t'ja po unë fam ty më qifsha rob, unë t'i shaj shok do ka, ty kanë për t'kap shok të tu, do thënë Elcia puna, Mos shof mo me mu se do të qi rob. Ik se qiva rob do thojnë pjellë rob. Ku e gangster ti, ti e ka orët ka i të mojnë ke klabi, unë kështu o gres, i ta mërë në pije, edhe janë super kardinal pjellë aty se të shofin ty të mërë pije. Ti kështu, kështu jeti o pjellë robsh, se e qu vetën famoz, e rri me gango. Ti e varikarist, se të marrë për me pik, për me mërë kafe, për me ble ujë, për si pjellë robsh, se kur kam aqë stresi, se kam që të folë në kamerë, ti ti pru kafe si pjellë robsh. E qifsha rob, rob qim lushë, ta qifsha familjen, vdek familja, e të shkërdhefsha rob, mos u marrë mo me mu se unë t'i qi rob, ta qi njerën e familjes, ta shkërdhej qa ken fis. A kupton, vje zë për lushnjarët, se lushnjarët janë çuna të mirë, po ti s'ke lidhje me lushnjarët, unë ta qi atë motrën pjellë, t'i shkërdhej qa ke për zemër, të vdek familja, të qifsha rob në pjellë, t'i shkërdhefsha që të maje dera, dera e shpis, E qa të hynë ty, a kupton që ta japin dorën edhe shok, e qa ke ti shkërdhefsha rob në birë pjellë. Y të qifsha mo. Ha pra pjellë ropsh. Dil pra, na nxirr në njoni. Dil në njonit, more nesër në rop edhe hajde ti, edhe shife qa zemre kam unë. Hale pra shife qifsha rob. Mos e të bë gam gam Shqipëri, o pjellë motre. Si në Shqipëri rri ke rajonet ti. Ku janë rajonet? Rri aty si pjellë motre. Rri me në makinë të esë me shpejtësi, s'ndaresh mas i ven. Ta shkërdhefsha fisin, ti qifsha rob. Motërsim, o bane ti pjell modrë nga lushnja qifsha rob me basi gangsterti. Unë ti qita në robër, ku dole ti kash i fort më ka dej ti të shit shalqin. O pjell modrë, që ke dërgu njeti, o pjell modrë. O ta qifsha familjen, y qifsha rob, pjell robsh. Unë të desh me një mu burrin në ujë atje, qunin në ujë. Me rregullu shpinë do rrit mere me ty unë, shkërdhefsha. Dil pra dil në rob, dil në rob qifsha mon, se shpëtove nga Klodit, jo qifsha rob. Shpëtove nga Klodit i shkërdhefsha mon, po unë ta qi familjen unë. Unë po u betova, unë të shkërdhej rob në pjell. Dil në Europë edhe shif që do të bëj, do të qi motrën në pjell, do të shkërdhej fisin. Dil në Europë edhe dalin a njojë që të me përsi për ty, qifsha rob në pjell. Shkërdhefsha fisin, o bane ti rob qim lushe. Ku dole ti gangstere? Ku dale ti gangsterë kar me vetull preme, qifsha rob në pjell. E gara ka se gangsterat janë me prova, o qifsha motrën, o qifsha familjen, o gres, ta qifsha që atë kesh gjallët vdekëm, ta qi gocën e vlajt, Kur dalem jetë, ta shihet e nusën se e ki lonë, o qifsha rob. Atë nusën se e ki lonë, a kupton se ta kanë qi mileti, ta qi dhe unë, sa ajo di se kam kaq madh, ti s'ke kar, o pidh rob, o qifsha rob. Ti je gay. Unë të desh me një mu burrin në ujë, qifsha rob në pidh, ta rrit merë me ty, unë, e.